duke parë se nuk mund të fitoja vetëm, bëra një gabim në politik dhe tentova të jem me një koalicion opozitar me PD-n. Kur krijoi krizë dhe unë vazh dorëheqje, sepse në politik duhet pranosh gabimet. Çfarë thash? Mund të kesh 100 merita, nëse bëre një gabim duhet hapësh krahun. Bëra gabimin i cili më kushtoi shumë, i dërgova një mesazh të fundit edhe Sali Berishës, edhe Lulzim Bashës. Dhe ja kam dërguar me tekst njëjtë, dhe SMS ruhen, një ditë ndoshta do të ballafaqohet kjo SMS, dhe të dyve i kam shkruar të njëjtin tekst dhe u kam thënë: "Partia juaj do përfundoj si LDK-ja i Ibrahim Rugovës pasi diq në dy pasoja. E para do të përleshen dhe do të çahen duke u zënë me karrike kokës strukturat e juaja si parti dhe do përfundoni si familjarët e Rugovës, djalin e cilin e futën në burg."